Bill Gates, prej dekadash një prej individve më të pasur në bot, duhet vendos të anisit të ndaj zotrimet me vler prej 100 miliard dolarësh me bashkëshorten Melinda Gates, me cilën ndau jetën për 27 vjetësh. Jane Owen, publiciste që shkruan për jetën e personave të famshëm, shprejet e impresionuar nga mënyra se si Chifty Gates e bëri një oftimin për ndarjen the sooner they can get it over with um and the faster they can get Sa më shpejt ta mbyllin këtë proces, sa më parë të kalojnë në kapitullin tjetër të jetëve të tyre, aq më mirë do jetë. Ata shpresojnë që të mos fillojnë të dalin thashë të thejme për jetën e çiftit, në mënyrë që të mos krijohet një energji negative. Zonja Owens thotë se pandemia mund ke i të ketë luajtur rol duke nxjerrë në pa probleme që çifti i kishte injoruar prej kohësh. When you take away the pandemic, nëse eliminojmë pandeminë si faktor, çiftet me karriera fuqishme e interesa të shumta, si për shembull Kim Kardashian e Kanye West, apo A-Rod dhe Jennifer Lopez, si dhe Bill dhe Melinda Gates, kanë plot gjëra që e mbajnë secilin prej tyre të angazhuar me punë. Por kur pandemia i detyroi njerëzit të shpenzonin kaq shumë kohë së bashku, filluan të dalin në sipërfaqe tensionet mes partnerëve. Nancy Green, juriste për divorcet, vlerëson faktin që Bill Gates dhe bashkëshortja po ndajnë zotrimet me marrëveshje, gjë që e bën shumë të lehtë pjesën e procesit që zgjidhet në gjykatë. I think going forward there are so many assets to split up. I think that Mendoj se me një pasuri të tillë kaq të madhe, ndarja e zotrimeve është shumë komplekse. Në disa raste marrveshja për ndarjen e zotrimeve mund të dalë një dokument me 20 faqe. Në këtë rast mund të ketë 100 faqe. It's Ali Stagnita from Hollywood Life here at the Ali Stanita, gazetare për grupin mediatik Hollywood Life, që raporton mbi jetën e aktorëve dhe figurave të tjera të famshme, shkruan se publiku u shpreh i tronditur nga njoftimi për ndarjen, pasi njerëzit krijojnë lidhje të forta emocionale me personat e famshëm, jo thjesht nga që personifikojnë jetën luksoze që ndrojnë njerëzit e thjeshtë. People think celebrities are their friends. They post on social media. Njerëzit krijojnë përshtypjen se personat e famshëm janë miqtë e tyre. Ata postojnë në media sociale detaje nga jeta e tyre individëve. Prandaj kur dëgjojnë se një çift i famshëm po divorcohet, është një lloj sikur të mësosh se po ndahen dy miqtë të tyre. Njerëzit investohen emocionalisht në jetën e personave të famshëm. Bill dhe Melinda Gates u martuan në 1994 në Hawaii. Ata u prezantuan pasi Melinda filloi punë si menaxhere për produktet në Microsoft në 1987. Ajo ja fitoi zemrën shefit ekzekutiv të kompanisë gjatë një darke pune, kur të dy zbuluan se u pëlqejnë lojrat puzzle dhe pasi ajo e mundi në një lojë matematikore.